Idenë e tij për t'i dhënë bektashinve enklavën e tyre të stilit të Vatikanit si një mënyrë për të promovuar tolerancën fetare, kryeministri Edi Rama e ceku edhe në fjalimin e tij gjatë sesionit të 79 të Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s. Si burim frymëzimi për krijimin e urdhit bektashis si një etnitet sovran, kryeministri tha se ka shërbyer mbështetja për hebrejt, për afganët, por edhe shenjtore shqiptare Nën Tereza. Albania may be a small nation, but we have Shqipëria mund të jetë një vend i vogël, por i ka dhënë botës shembuj të mirë. Gjatë luftës së dytë botërore, Shqipëria u shëndrua në të vendmin vend në Europë që kishte më shumë hebrejt pas luftës se sa para saj. 3 vjet më parë, ne strehuam disa mira afgan që në të kundër do të kishin përfunduar në rrethin e Nën të Ferrit. Shqipëria po kështu i ka dhënë botës shenjtoren më të re Nën Tereza, jeta e së cilës ka mëshiruar dashurinë për njerëzimin. Na ka kujtuar se jo të gjithë ne mund të bëjmë gjëra të mëdha, por mund të bëjmë gjëra të vogla me dashuri të madhe. Ky është parimi të cilit i qëndron Shqipëria dhe kjo është ajo me të cilën rre kemi të veprojmë e ky është burimi i frymëzimit ton për të mbështetur transformimin e qendrës së urdhrit botëror Bektashi në një shtet sovran brenda kryeqytetit ton, Tiranës, si një qendër e re moderimi, tolerancë e bashkëtese të paqtë. Duke ju referuar krizave e luftrave që kanë ndërditur sigurinë, kryeministri shqiptar theksoi përpara liderëve botëror se fuqia kolektive është e vetmja rrugëzgjidhje. Duhet të përpiqemi me përpjekje të mëdha që të rimarrim ndjesinë e përbashkësisë që ka humbur. Jemi buzë një rreziku të jashtëzakonshëm e askush nuk është i sigurt, pavarësisht pozitës gjeografike, mendësisë, pasurisë, fuqisë, pavarësisht sistemeve politike e shoqërore. Veprimi shumëpalësh nuk është një zgjidhje, është nevojë urgjente. Problemet me të cilat përballemi sot, qofshin si rezultati i veprimeve apo mosveprimeve tona, kërkojnë përgjigje kolektive. Ato janë shumë të skajshme e shumë globale për të përballur përmes përpjekjeve të izoluara apo përmes veprimeve konfrontuese. Kreu i qeverisë shqiptare vlerësoi reformat e përfshira në paktin për të ardhmen, të miratuar nga OKB, por bëre apel që angazhimet të përmbushen e fjalët të transformohen në vepra.